Piazza Market. Vjen pranë klientëve me super oferta në çdo njësi të saj. Dash 102 larje për vetëm 1599 lek. Vaj Extra i Virgjër Saranda 0.5 liter 369 lek. Djav Danez 299 lek kilogrami. Miell Prima 59 lek. Parizier EHV 499 lek. Birë Peja Familjare 2 litra për vetëm 199 lek. Golden Eagle 55 lek. Uivera 2 litër për vetëm 50 lek. Milvan Ice 10 kg për vetëm 999 lek. Pampers Prima 1299 lek. Gjithë më të mirën, gjithë Piazza Market.